spari dëshiroj të falenderoj përzemërsisht që 92 pedagogët e Universitetit të Shkodrës Luigi Guarakuqi dhe 1049 studentët e këtij universiteti që i besuan projektit tim të transformimit. Ka qenë një votë, siç e kam theksuar, cilësore, një votë inteligjente dhe unë si rektor do të di ta lexoj në mënyrën e duhur një mbështetje të tillë. Jam sinqerisht i prekur nga mbështetja që i është dhënë projektit dhe me këtë votim dhe me këtë rezultat unë do bëj përpjekje maksimale bashku me ekipin e ri drejtues dhe me gjithë ekipin e Universitetit Luigi Guarakuqi që të rrisim kohezionin e këtij institucioni që është shumë i nevojshëm dhe natyrisht të nisim një fazë tjetër, një fazë të re siç kam quajtur për promovimin apo për përmirësimin më tej të imazhit të reputacionit dhe logos së Universitetit Luigi Guarakuqi Shkodër. Së dyti, unë dëshiroj të falenderoj Shkodrën, qytetin ton, komunitetin shkodran, të cilët më kanë mbështetur në rrjetet sociale, kanë dërguar mesazhe të jashtëzakonshme me dhjetra, me qindra mesazhe inkurajuese, mbështetëse për mua, çka do të thotë që edhe qyteti ka qenë i përfshirë si tush në atmosferën e një gare të tillë, sepse ka të bëjë në fund të ditës me atë që është visari i Veriut me Universitetin Luigi Guarakuqi, që është qendra apo tempulli kryesor i dijes jo vetëm për Veriun e Shqipërisë, por besoj edhe për rajonin. Kështu që sinqerisht e kam ndier këtë mbështetje gjatë 3 javëve të fushatës, madje edhe pas daljes së rezultatit deri ditën e mbrëmshme kur komisioni institucional i zgjedhjeve shpalli zyrtarisht pra rezultatin fitues të kandidatit për rektor. Së treti, dëshiroj t'ju falenderoj ju, mediave, që keni qenë jashtëzakonisht korrekt, të gatshëm në çdo orë, pranë universitetit, pranë komisionit, pranë meje dhe kandidatëve të tjerë, për panshmërinë, për realizmin dhe për mbështetjen e jashtëzakonshme duke pasqyruar drejt një fushatë të tillë. Sinqerisht ju falenderoj mediat lokale dhe siç u kam premtuar në kuadër të asaj logoje që unë kam deklaruar që në fillim të fushatës, pra tradit, transparencë, transformim, unë do jem jashtëzakonisht i hapur me median lokale, jo vetëm unë, por i gjithë ekipi i universitetit, ekipi i ri drejtues, sepse në fund të ditës transparencë do të thotë pra që ne të jemi të hapur ndaj qytetit, të jemi të hapur ndaj kritikës, të jemi të hapur ndaj inovacionit, të jemi të hapur ndaj medias dhe absolutisht unë do jem një bashkëpunëtor shumë i afërt i juaj dhe do të mirëpres në çdo kohë dhe kritikën tuaj. Kështu që sinqerisht duhet ta mbyll këtë prononcim të shkurtër me falënderimin që un kam për mediat lokale, për gazetarët dhe për televizorët. Ajo që dëshiroj të them së fundi është që i bëj thirrje ekipit aktual drejtues që të mbyll me sukses këtë vit akademik, sepse ka shumë punë, janë ditë të fundit të mbylljes së këtij viti akademik dhe ka intensitet për hir të vërtetës dhe për mua si rektori i zgjedhur, natyrisht mund të ketë shumë pak ditë pushime, por në tërsi vërtet nuk do ketë një verë e cila do jetë e përqendruar tek po them tek festat apo tek takimet e tjera festive të natyrës festive, sepse gara tashti është mbyllur. Ne gjithë kemi bërë zgjedhjen tonë dhe ne na presin punë të mëdha për nisjen e vitit të ri akademik 2024-2025 në mënyrë që të zbatojmë, të implementojmë dhe të kthejmë në realitet ato premtime që unë i kam bërë me departamentet, me fakultetet dhe me studentët. Kështu që në këtë kuptim unë i bëj thirrje gjithë pedagogëve që rikthehen me energji të reja për vitin e ardhshëm akademik, sepse punë të mëdha na presin në këtë universitet. Nuk është e lehtë pra që të fillosh ngritjen, që të implementosh projektin e rritjes dhe të zhvillimit, por unë jam sigur që me bashkëpunim, unë jam sigur që me vullnet të mirë, ne gjithë së bashku do t'ja dalim. Do doja madje që diskutimet apo debatet për zgjedhje të përfundojnë këtu. Dhe kjo është një garë, ishte një garë normale, është një garë që ndodh në mënyrë periodike, një herë në 4 vite, tashmë zgjedhja është bërë e qartë dhe ne do të ecim para gjithë së bashku. Faleminderit edhe një herë. Veprimi më i parë të më shpejtë që do të ndërmend me si rektor tani.
Unë kam theksuar edhe në të kaluarën në takimet me ju, edhe kam thënë që unë do pres me komisionin Kizin pra, për të nxjerë fitusit e antarëve të senatit, edhe të strukturave të reja drejtuese, drejtuese departamente dhe dekan, sepse mund ketë apelime e kështu me radhë, dhe pastaj unë do ulem me to për para se të filloj viti akademik, pra si qëta gjatë verës nuk do ketë pushim për mund verë, dhe ne do të mëndojmë se cilat janë ato masat më njëherësh, njëherë urgente që kanë bajnë me nisjen normalit e vitit të ri akademik. Në dyshë pastaj unë do, si që kam thanë, do kontaktoj me bordin administrimit, me administratorin, dhe në ditët në vijim do ta shohim, nuk është se kam diçka të qartë në kokë tani se cila do jetë si thosh vendimi i parë ose masa e parë. Që për mua ka shumë rëndësi që ky kapitull tani është mbyllur, zgjedhja është e qartë dhe ne do të ecim gjithë së bashku përpara. Prandaj unë thashi dëshiroj të falenderoj 192 pedagogë e këtij universiteti që kanë votuar me datën 21. A ju kanë uruar rivalet në darkë? Po, po, për isë vërtet, njëra për i rivaleve që në që natën që mbrëm edhe kolegja tjetër, kandidatja tjetër për Sesh Raimonda, pasi u firmos vendimi, pra që një kandidatin gjuraj si fitus, kandidatja tjetër Raimonda me ka uruar në fund të mledhe, se ka qenë mledhje maraton më ramë rrëth 6 orë, po e ka marrë urimin nga profesoresh Qira. Profesor, 4 muaj nga njësja vitit akademik, paga shumë është afati kur do të duhet gjithçka të jetë gati. E ka Toni Gjuraj edhe ekipin bashkëdrejtues apo do ta vendosni një proces të dytë? Meqense besoj në projektin tuaj do t'i duhet edhe mbështetja, pra ka një ekip që do të bashkëdrejtoni me to apo do t'jeni gatshëm ta vijoni edhe me këtë ekip që është? Tani, spari, përsëri si që kam deklaruar, edhe në takimet e mija me departamentet dhe me fakultetet, po dhe me ju gazetartë, formula qeverisës universitetit është përcaktuar. Do të thotë që ekipi im qeverisës janë ato përgjegjës departamentesh, apo drejtues departamentesh, më sakt, dekan, dhe antarë të senatit të cilet i kanë zgjedhur kjo trup zgjedhëse prej 192 pedagogësh. Kështu që në këtë kuptim, zyrat e tjera i kanë punojësit e tyre, i kanë drejtuesit e tyre, dhe unë absolutisht edhe në emër të vazhdimësisë institucionale do vijoj bashkëpunimin me këdo i cili ka respektuar ligjin e arsimit lart të 10/2015, ka respektuar statutin e Universitetit të Shkodrës Luç Gurakuqi dhe rregulloret e programeve të studimit. Kështu që në këtë kuptim, secili prej tyre mund të jetë nesër një bashkëpunëtor i imi në ekipin e ngushtë, por siç e thash, formula është shumë e qartë. Ato secili meritojnë pra që të drejtojnë mbi bazën e kritereve. Kështu që në këtë kuptim unë nuk e kam preokupacion, pra që t'ju them ju sot, edhe nuk e kam patur edhe gjatë fushatës se cili do ishte ekipi i drejtues. Ekipi i drejtues janë ato që janë zgjedhur prej pedagogëve dhe studentëve. Amen.